Tregu i qytetit të Krujës vazhdon të funksionoj pas një lloj kushti higjieno-sanitar. Siç duket edhe nga këto pamje, tregtarët ofrojnë produktet e tyre në teska të dëmtuara apo duke shitur ato në tokë. Shumica e produkteve në shitje janë ushqimore, të cilët janë të ekspozuara gjatë gjithkohës nga ndotja e bakteret e duke u kthyer në rrezik serioz për konsumatorët. Tregtarët thonë se janë të vetëdijshëm për mungesën e kushteve, por ankohen se nuk kanë asnjë mundësi tjetër shitjeje. Veni poshtë, nuk e të përballa venin. Veni përstaqën me kashtë. Si të shkoj, ma gjatë nuk bijet. Tregu duket se nuk është vetëm një problem për shëndetin e banorve, por edhe një imazh negativ për turistët, sidomos gjatë sezonit të verës.